Jemi rikthyer me pamje të drejtë për drejtë nga stadiumi Elbasan Arena, aty ku luhet finalja e kategorisë së dytë mes skuadrave të Valbonës së Pogradecit. Dy skuadra që kanë dominuar në këtë kategori, në grupet respektive, dy skuadra që kanë arritur të triumfojnë. U ndanë në barazim për gole në 45 minutat e para. Shanset ishin të pakta e mundësitë për të shënuar, jo shumë të mëdha, megjithatë në shpresën që ky 45 minutash i dytë do të ketë të mbizotruar dëshirën për të sulmuar e për të shënuar më shumë se sa mbi atë, për të mos pësuar e për të mos gabuar. Kuat një topi gjatë për Ibrahim Den, në gjithatë pasë një falë në sulë e mundësi për të dajnë për para për skuadrën e Valbonës. Shkëtu pa problem, Franky Lamçe, shojnë me njerë, mori një guditje nga Ibrahim Den në momentin e kërcimit, gjithsesi pas një tendencë për të dëmtuar. Daladi, e vizmir me topin, kjo mund si kundër sulmi për skuadrën e Pogradecit që duket se këtë fraksion të dytë ka nisur me një marsh më te për. Paul Ivan, ndërpret edhe top. Kërën me forcë, portieri Mateo Paci. Edhe njerë mundësia gradualit të rime vërtak në para për skuadrën e Valbonës. Se Qiraj, këthejmë edhe njerë mbra pa të Klamqë. Faruku provon të spostoj edhe kundështarë në gjithë në fushën e vetë ekipi i Valbonës. Gjimeri shkarkon në kraun e tja. Nuk është Mziu. Vertikalizim për Gjimeri, në krosimi. Vitra unë e portës shkon. Në konsiderohet si një tentative parë në të fraksion të dy të lojës. Së Valbonës një aftë mirë Sodic Kazem së luat rapo dhe në fundore më gjithë të vetëm një rivën një fundore të biruaj të mirë nga Lamçe. Mundësin e këtë ditë e Sumerit. E rëzikshme kjo ndërryrje dhe e gabuar. Vjen kartoni i verë. Ishte fare pranë me Manuel Arusta në këmund. Të shpëton të Astrid Hysen Lari me atë ndërryrje. Vertikalizojnë kjo goditje, shkone e dobën, të ka rritë koordinohet, vitë së mësiu për të dërën forcë, drejtimin e duhurës sakësin. Këti aksioni, këti finalizimi. Në
lojtar të shtrirë, dy lojtar të dëmtuar. Tani më vendos Emanuel Arusta të akordoja të faul. Kërkohet ndihma e stafit mjekësor sepse më sa duket Dushaku ka marrë një goditje në kavilje. Shohim një dy luftimin. Shqetësim për Lushakun, të pak të në për momentin duket se e provon kavilje. Është gati për të vjuar. Kusë la të vënduar. Provojnë të rrisin ritmin të dyja skuadrat. Sigurisht, këngon vazhdimësia në pasime. Në Rëmunje si përndodhë nga bive në pasime dhe dyja ekipet. Meri, diviz mirë në kraun e majt. Kjo tentativë blokon Paul Ivan. Elvis Kovacej që shkojë drejtë fundores për krosuar. Shohim dhe njerë, në që e krijuar. Shtatë lartë në drejtë zonës, shohim një dorë lartë, presim skemën, në qendër dhe është ajtë top. Sotiq ka zemë ka lërguar me kohë këtë njerë, top mbetet aty për në zonës, por lërgohet më në fund, nga shtatë lartë i sulmi, di Ibrahim dhe, i ardhur në dilë të mbrojtjes, së skuadrës i Pogradecit. Kovaci, luan qëtësisht në pritje të spostimit të shokve skuadrës, të këthimit të tyre në pozicionet e duhura. Në top drejtëzonës e njerë, Kovaci, në vizë në mesin e fushës, në pritje të ardhës shokve skuadrës, në qëja e mirë, nësimi i letë, largohet nga Paulo Ivana i top, sot i qëka zemë. Në pasë, nërgohën Kledi Rapo, e të një më është Pengu, në mundësine kundi sulgit e ka umbur topin, mjaft, mirë, fantastik, Klevis Lushaku. Qëfar në deshje bëbën, jo vetëm në mbrojtje, por edhe medaljit e dingri kraun e djath, me të vërdet një alternativ cilësore për gjdo skuadrë të kategorisë parë dhe jo vetëm. Joti. Në ndalë për para, Lushaku edhe njërë tjetër. Nëndimi me mziu, nuk e mërë do top i bëjë fundit, mundësia këndër sulmin është anima për Pogradecin. Edhe njërë, në krau i majtë kjo dalje, tentativa e letë shkonë, kruart e portierit, ka dribirja. Duhet për një trofe, është një finale për të përcaktuar se cilave skuadrëve do të arri të përfitoje dhe shpërblimin për 20 milion lekësht të vjetër, vendosur nga Federata Shqiptare e Futbolit, si vlerësim për çdo kategori, si stimul për çdo skuadrë, pavarësisht shpërblimit, le të themi sportiv, që do të ngjitet në një kategori më lartë për sezonin e ardhshëm. Sotiq Kazan, ju bllokua tentativa e parë nga Emajta të një dalje e ti, me këndezin që nga mërë kretësisht në të kërësim. Që nga strit Hussein Larja i që finalizoj, ndështë e ishtë ngritur topin momentin e fundit.
Joti lëviz mirë me topin, ndërkohë që Pogradeci më gati 2 zëvendësime. Janë 2 lojtarë, numri 14 Fabian Albati, se dhe numri 27 Mystymi. Kydemi im shkon jashtë, godit e nga këndi, është sa rezikshëm u shfaq Ibrahim Dek. Shohim në njerë Sotiq Kazem, krosoj, e në momentën e fundit, e devijim. Do dalë Pengu, në shtymi në vëndin e ti. Se me të shojmë këtë këndore. Vjeni mirë krosimi, i fort, më i fort se që duhet, madje, drejtë shtyllës e dytë, edhe në gjithë pasyrët e portës, pa u vënë në shërbim të shokët skuadrës. Nështë ta ka qenë një skemë, sepse Paulo Ivan u gjëndë pikërisht në atë pozicion ku edhe po shkondet krosoj topi. Birja e luan mirë me këm. Topi këthyra në mënyrë të buar. Rikoveron gjithë shka Mateo Baci. Ive Mëmqëm, portieri i Pogradecit. Mjaft mirë ma të pasim, Sotiq Kazem rëndë njësët, jo të e mbyllë për një moment edhe njërë, Sotiq Kazem, sa shumë lëfton për topin. Qeleshi, ndronë lojë në kraun e majtë, në mësë bretë skuadre e Pogradecit, por qëfar topin e rekuperuar, lëtërat e Valbonas, njësët Lushaku, në mund të tërtojt zonës, Lushaku e mbanen dhe topin, ta një më mbetë, së mbashku me ekuilibri. Këndesi, rëgullohet mirë, Qeleshi, fëton, Rapon, nga kravë gjatë, Sotiq Kazem, ka dhe mbështetin e Rapos, i drejtojt zonës, Kazem, kërkon apsire për të majtë, nuk e gjeti. Ka një lojtarë të shtrirë dhe duhet dalë topi jashtë. Edhe tensioni shtuar pikërisht për atë vëmes të lojës e mos nxjerrin të topin jashtë. Provon Emanuel Arusta të vendos drejtësi me nervat e shtuara. Dërkohë që edhe Ibrahim Dep provon të ulë tensionin në kundërshtarit. Diskutimi është me Sulej Mandan Ladin. Gjithë pretendimi është për rëzimin e Klevis Lushakut brënda zonës e Pogradecit. Vendosë regullë e qëtësi Emanuel Arusta, qëtëson të gjithë, dalje është vija dhe Lushaku, nështë në këtë moment kapsuar një tërheqje. Shojnë vrapojnë drejtë mesit fushës në anë tjetër për të këfyrë në pozicionin e ti. E një vratasje e rezikshme. Vjen kjo karton i verdhë për Ibrahim Dek. Fizik
të konsiderueshëm me të ndryje krejtësisht të shkujdesur. Thet, normalitetin të sfit. Joti. Zeqiraj. Nuk dela. Aj vertikalizim për Krasniqin. Nuk u kombinua, nuk u kuptuan me njëri tjetri. Mucia për Pogradeci nga krau i majt Ibrahim Den. Në banë zotrimin e topit, Talandi, i shpejt, Samir Lëviz me topin, zonat e gushta, mundësia goditje, së mbi të raun e portës shkon, qëfar shamëci për Pogradeci, e 6-10 minut, nuk arriti. Kevin Mislymi, ka vetëm pak qaste në fushën e lojës, shamëci i parë, i pa shfrytzuar. Shove skuadrës, e me të rëvër një gjatë, gjërësak i brejmë dëmë, devimi me kohë. Në që të nërstur në këmë Pogradecin, ka liuar lojë, Sodic ka zemë, që fartovi ka unur, goditja për tu arruar. Saprani, shfar shanci, shpërdoroj. Marje fantastike topit e me të drejtë. Edhe zemërimi në pankinën e skuadrës e Pogradecin. Keq goditi e ndoshta këndi në anën tjetër të portës, mund të ishte mundësia më e mirë, por nuk arriti të dërgoj dot topin atje. Vonde intensifikoi Sulmec, skuadra e Pogradecit. Duke që Valbona duket se ka një mungesë në metrat e fundit për të finalizuar sakt aksionet. Zio, Rabon, ma të top, Sodic ka zem, edhe njerë, i shpetë është, ka rikuperuar atë top, pasimi sakt, Mislymi, pretardi në shumë e skuadrës, kërkon amësirëm, në tentativa, në fundin e rjetës, Suleiman Dalandi, shblokon a ikë në finale, ja dhe festa, të gjithë në fush, të gjithë për të festuar këtë gol, 0-1 shifra, Pogradeci në avantaj, vetëm e një goditje dhe dilë mund të shblokoj kjo sfid. E treta radhazi, e treta minut, e treta tentativ, 61-1, 62-2, 63, Suleiman Dalandi, a i që ndryshon shifra, 0-1. Shohet me njerë, Sodic ka zem, ajton për Kevin Mislymi në kraun e majt, e kryoj mirë apsive, në mori vëmëndje në qendrës e mbrojtjes, e në yrjen zonës, e sakt në gjysë më lartësi, ajo e djathë përfundon në fundin e rjetës. Ja dhe festa, istolit të Pokrat e Carve, plani parë për Suleiman Dalandi. Kraut tjetër mundësia Sulmet për Valbonën, por e mbet mundësine e krosimit Korvaci. Krosimit shtyllën e dytë, flamur lartë, nuk vlen aksionin. Êshtë pozicion të paregut, me një erë sinjalizimi e Miguel Gangjit. Shojmë, krosimi i Korvacit. Kydevi im kanë zjerë në pozicion të paregu, vitëson mziun, ajo prekje minimale, e bënd të pavlefshëm,
aksionin dhe pozicionin e numrit 7. Studiç Kazem, me dhe njerë mundësia për Pogradecin. Kjo tentativ, krejtësisht për duar uar. Kërkon me njerë ndjes të këshokët e skuadrës. Po bërë mjaftë mirë, Studiç Kazem. Sigurisht rezultati dhe një më jep edhe mundësin që të shfrenoj fantazinë në mënyrë të tillë. Qagullon në skuadra e Valbonës. Dhe treveçari nigerian, ai që ka zhbukuar këtë finale. Edhe një mundësi për Pogradeci, krijon hapësirën Myslymi, e majta Tokazi, shkon jashtë. Dy zëvendësime edhe për skuadrën e Valbonës. I pari që do dalë Ersili Meri, Dojani e Djogobë Ngati. E dyti Vilson Mziu që do të sakrifikohet. Djogo da Silva dhe dyti. Presim e të shojmë reagimin e Valbonës, edhe me ndryshime dhe kryera. Goli 4 për Suleiman Danladin. Në një lojtë rezikshme nga Studiç Kazem, kartoni verdh. Dhe dorë të lëshuar. Provon të shtoj ritmin në skuadra e Valbonës, por del këtë pasiv, i dobët dhe qendrës, i varë ka lërguar Rapo, ma topin atë zonë, për në fjerë pas, e lërgohet me njerë rësiku në drejtim të Ibrahim Der, që në kifëtonë të duel me Freki Lamqen. Studiç Kazem, ka unë për njerë topin, në vonë këtë top gjatë, për ka dalë pas një problem për Mateo Bacin, u shërbyë e Kovaci, që është përkasur edhe me mbrojtësin e Pogradecit. Që vetë u dëmtuar Astrid Nusellari, e shojmë dhe njerë sa i shpejt me daljen e ti Kovaci. Në rënje si për është vetë u i dëmtuar me sa truket Astrid Nusellari. Në fushën e lojës, e koj që në profundim kësaj sfide kemi mundësi ndjekim fillimisht ceremoninë festive dhe njësë medaljeve dhe të kupës nga drejtues të Federatës Shqiptare të Futbolit. Dhe më njerë pas pak të tjeni me skane kampionat, Gerti Çarçani do të sjell intervistat e protagonisteve. Fatë mirë asë një problem për Hysen Larin është gritur. Dhe një parë për të rëndjerin Samuel Nikaj. Dhe duhet të menagjoj këtë avantaj. Nëse në mbetur të takimit. Nëse në mbetur të takimit.
e merë vëqetësi, portieri i Baci. Vërnja gjatë për i ti. Lur topin Mashi, në njerë drejtë sulmit, Paolo Ivan, shty për para, në gjithë të në njerë mundësia për Valbonën, për falë në sulmit, lëtarët e Pogradecit, fair pick të herë, në ndjes, Ibrahim Den, e ndishkuar, dhe 10 minuta më parë, në karton të verë, në duhet bëj kujdes me këto ndërhyrje. Lamçe, Zeqiraj, një aftë mirë kombinimi, përmbyllet e mëstrohet ajë top që vjen drejt tribunës. Lërguar nga Lucien Lari. Mashi këthen pas. Kapteni Agustin Mashi. Shaku me krajt gjatë, nërkohet dhe janë tentativë kërësimi për i ti. Mjaft, mi matin dërhyrje, Kristi Joti ndaj grullën e kundër sulmit të Pograd e Carve. Shansi mirë, kjo tentativë, shkon jashtë, qëfar ka umbur, Elvis Kovaci, i kalojt gjithë, madje dhe portieri kundër shtarë, por nuk e shenjë një strojë kuadrati. Një shansi arë për barazuar sfide. Skuadra e Valbonës, fjallën e saj, në këtë finale, sëndiq ka zem, ka umbur e gullibër në bashkëmetër dhe topi. Kastiqi, ndoset mirë, Joti, si më të shkurë të raport, këtë nërhyrje e Dan Ladi, më gjitha të edhe njërë topi për lëtarët e Valbonës. Qarullojnë në prava vijë, por provojnë të spostojnë në gjusë për fushën në sajë Kongradecit. Zeqiraj, një afti mirë kalimi i parë, në vënd të avancojë, por Dan Ladi, 7 lardë e fizikë shëmë, në Dan Frudin, Rapon. Në të pa adresë, Kongradit kombinojë me Kazem. Faruku, në vënd të shtyrë para skuadrë në qendër mbrojtësi. Lamçe. Thet edhe Joti për të organizuar këtë aksion. Lushaku, nga e djatha, Joti. Edhe një, Lushaku. Shtyrë në brotësi i djath. Këmërimet sakta për ti, këtë vertikalizim, dalet për një moment. Lëhe regull, të përmbetur aty, e ka më pas faul në sulj. Frymarje për Pogradecin e mundësi për të dalë për para. Dhe që nësa duket, nësë gëmboj është Dan Ladi, e që ka një shqetsim në shpatull. Shënë dhe njerë, të mërim të sakta të Lushaku, të i vertikalizimi ti. Këtu, kjo përplasje, nësa duket, e galëm të dëmtuar autorin e golit, Suleiman Dan Ladi, Nigeriani, 23 vjeqarë. Sotiq Kazem, rënda zonës, provon të fej topin, i ka larkë shumët e skuadrës. Ibrahim Den, nuk arin dhe vjetë të shërbim të ti topi. Kishtë një pasim i plot, kishtë një pasim me forcën e duhur.
sepse humbi edhe ekuilibri në momentin e kthimit të topit, sot i qka zep, nuk u që lërkon, Paolo Ivan, ka pozicion një shloje, topi të akon po gradecit. Lushaku, në banë për të vijeve kufizuese. Jo mundësia për Valbon në dhinje, Lushaku. Këthen pas, Da Silva, krosimi, formë gjuaj një shkon. Por asë një problem për portierin Batzi, ka kërkuar prerjen e shokët skuadrës në atë zonë. Sodic ka zërë, që farë mundësia kundër Sulmi. 3 kundër 3. Edhe njerë, Kazem, mbi traun e portës shkone, majta e ti. Pak qaste më parë, shfrenoj fantazinë me një goditje nga distanca, tani më. Shtë më eroj gjikshme, dhe shumë më e rezikshme kjo tentative ti. Po, nëse duhet të djenë shqetësim muskulor në këmbën e majnë. Mija dhe fair play nga Ibrahim Den, këthen topin të këpogra dhe carët. E vendi bëhet gati të kë skuadre Valbonës. Pasimi në kraun e tjatë për Sotic Kazem. Vizit sakta e të shpejta dhe lutarve të Pogra Decit. Pojë thyre pas të këportjeri Batzi. Para skuadre Valbonës në këto pasimet sakta, se Qiraj ullë për Krastiqin. E Majta blokohet dhe njerë, kjo tentativ nuk arrin të godas. Aslan Dojani, jo vetëm që i ndalë i shokut skuadrës atë goditje, por edhe vetë nuk arriti të finalizoj. Por pa adresa së këmë nuk ka veç mbrojtës vetë skuadrës e Valbonës. Edhe njërë mundësia për Valbonën. Zonat ngushta, mbyllë po gradeci Ibrahim Den. Provon të cjerë për para skuadrën së bashku me Dan Landi. Den ka topin. Edhe njërë Dan Landi, autori golit. Dronë loj, mjaft, mirë, kraun e majt. Këndezje, mbanë brata vijave kufizuese. Por, me ka që shumë mënesi, jep mundësin, qëtë rritarit dhe Valbonës të këthet në pozicionet e dyre. Ivan, Pucellari, Rapo, kënë disa metra, shumë e forta i pasiv, për kënë djesë, Pucellari, qojmë zëvëndësimin, gati Levendi. Mateus Levendi, a i që do dajnë, do të sakrifikohet Krevis Lushaku, mbrojtës i idja, qënë fantastik, duar të roketje, plotësisht të merituara, për që të shka ka zhvilluar në këtë takim të sotën 80 minuta, jo vetëm e të tyrat mbrojtëse, por edhe medaljit në sulmë. Thank you.
anën tjetër, tre zëvëndësime nga Samuel Nikaj. Mateo Pere, Fabian Albati, nësa shojmë të anima këtë mundësi. Në vendi, në banë topin, por nuk i ka apsire, nësë për të kërësuar, nësë për gjuajtur, vjen të anima krosimi, qëtësisht në duart, e për tjerit batësi. Ej, treti që do të vi është Angelo Demaj, për skuadrën e Pogradecit, për fytimisht do duhet dalë topi jashtë. Një e gjatë e portierit. Sëndiq Kazem nuk e rin të ruaj brëndovijave kumisuese e më sakte lejonet të topi kërish për të kryer zëvëndësimet. Në në tre të dil e të duhet ko për të shënuar edhe në tabelin elektronike. Në mos gaboj në pare që sakrifikohet është nëmri 17 Ibrahim dhe sulmuesi për Demaj. Qeleshi, Jorgo Qeleshi. Fabian Albati në vënd të ti. Ej, treni që sakrifikohet është një nga më të mirë dhe kësa sfide. Sodi që ka zemë. Joti, i vjerë ndihmë organizimë të ti aksioni, për të pak ta mundësit, e lojtarëve të lirë për para, në shtohet mirë në prava visë për drejtë Pogradecit. Shtonë linjën e mbrojtjes trejnjeri i skuadrës Pogradecare. Sëmari të topin e lepër rapor. Ndërko bëndfirje, Manuel Arusta për mos vonim të lojës. Sigurisht që të shkamba e të shënin e në fund. Shtohet kjo mundësi. Dërhyrja e kaluar avantajin e Manuel Arusta. Jo në aksionin, në skuadra e Pogradecit. Por, sa e rezikshme dhe ndryrje e kapitenit Nashi. Tani ma e ka mundësi në Valbona për dalë për para, në kravit jatë sulmi. Nashi. E vendi. Në do të marë për para skuadrën. Topi ka buar, e mundësia për dalë për para. Dena i shpenë për qëfar në rrërje edhe njerë kapiteni Agustin Mashi. Ndalë krullin. E kjo finalizim është lepsisht për të varuar. Elvis Kovaci nuk i dha koordinatët e duhur ati topi. Thank you.
luajtur, duke janë mbrojtësit e Valbonës. Shtypë për para Lapçe, Zeqiraj. Pasimet shumëta, por pa fituar territor lojtarët e Valbonës. Ishte kujdesshme në vendosje. Skuadra e Pogradecit. Luajnë horizontalisht mes tyre dhe vjen ky topi i humbur. Na krau i majtë, sulmi i Pogradecit. Tendezi nuk ka arritur të krosoj. Sjell për Nalbati, por shohim sjellin që do të bëj. Po me rrimet shkurtra. Me Danladi, edhe një topi kthyer pas. Me Valbonën të gjithën pas linjës e topit. Por Pogradeci bën atë që i intereson thjesht administrimin e këtij rezultati. Topi humbur, e vonësi për këtë kundërshtul. Jo të shty për para, por sa shumë vënohet. Në gjendje e një lojtari të lirë. Dhe një vjon mundësia për Valbonën. Për topi humbur. Pura shty për para shokët e skuadrës. Kuaj thjesht administrim, po kuaj bëjnë më së miri, kraun e djath topi të Karapo. Pusenlari, edhe i provon me të diagonale, sakt është, në rritë zonës e ndëryrje, ishte fare pra në Manuel Arusta në kast që, Jon Loja, edhe njerë, insiston Valbona, prej minutash, por e kanë të vështirë për të afruar në zonë, në metrët e fundit, ngon saktësia apo vertikalizimin. Levendi kthyer shumë pas për të marrë topin. Levendi provon të drejtohet zonës. Levendi rrëzohet dhe ka fall në rreth zonës. E gabuar ndryja e Kledi Rapos. Me insistime mori atë që donte Mateus Levendi. I vetëm u lëshua drejt zonës kundërshtare. Shohim çfarë do të sjellë. Joti është tek topi. Është atë lartët të spostuar e të pozicionuar në zonë. Shohim mund të jetë një goditje më e njëjshme, por ndoshta edhe një skem. Kristi Joti. Ky arkim krejtësisht përduaruar, fort spati, por jo saktësi. Bëhet gati merr zuna tek skuadra e Valbonës, numri 14. Qëndroni eshtur, krejtësisht i zhgënjur Joti për atë zgjidhje e për atë trajektore që mori topin, nuk ju përgjigj dëshirës së tij. Ka një faull, një karton të verdhë në mos gaboj për Diogo da Silva. Kërkohet ndihma e stafit mjekësor të skuadrës së Pogradecit. Ajo takë e ngritur më shumë se ç'duhet në lartësinë e kokës së Nalbatit dhe ndoshta edhe një goditje ndaj kundërshtarit. Ka detyruar arbitrin Rusta që të sinjalizoj këtë goditje dënimi edhe të akordoj të karton të verdh. Mos nga bëjë Zeqiraj që do dalë. Kështu është, në 26. Ju të gjino Zeqiraj. E blinduar në prapa vi, skuadra e Valbonës. E tarë njafë, cilësor. Ka të shqenë në prapa vi, si Lapçe, Farukun qender, por edhe Lushako e Zeqiraj nga krahët. Me të vërtet një skuadrë me element shumë cilësor.
që do tjetë një vlerë shtuar për kategorinë e parë sezonin e ardhshëm. Është sinjalizuar koha shtesë 5 minuta nga Olsioni Zeiraj. Rezikshme nga Diogo da Silva, por fatmirësisht pa qëllim për ta goditur kundërshtarin, edhe pse ka ndodhur një goditje dhe shohim fashim në kokë të Albatit, Fabian Albati, lojtar i ditëlindjes së 94, e ndoshta mund të ketë një shtesë mbi shtesën pikërisht për këtë vonesë të lojës. Ka përshtypjen që komunikohet diçka e tillë edhe për lojtarët dhe më pas edhe për skuadrën, nëse do të vijë diçka e tillë. Samuel Lika i komunikon me asistentin e parë Denis Rexha. Udeli është vijave kumësuese në Albati. Do tjetë i fëshuar mirë. Kjo mundësi brënda zonës Muslimi rrotullohet. I krosim largohet mjaft mirë nga Lamçe. Shtyllë në vendi. Në banë mirë topin, pasimi i sakt e Diogo da Silva. Kjo ndërhyrje e gabuar. Mundësi frymarrje për Valbona, në shtisë shpejt topi Joti. Brënda zonës, Joti, e unë mund si në goditje, spasimi, shkon jashtë, ajo tentativ. Agustin Mashi, kapiteni i skuadrës, Tukariti, i janë drejtimin, e duhur ati topi, drejt kuadratit. Por shansi për të barazuar këtë finale. E treta minutë e shtesës, kapiteni Mashi nuk e rriti gjej kuadratin. Shkoj tokë si ide dhe jashtë ai top. Rivenia gjatë nga portieri Mateo Bacci. Tot mesin e fushës, në punë pajtojnë me të rezultat, lojtarët e Valbonës. Shansi për Pogradecin, ka një ndërhyrje të gabuar. Joti ndërhyn në mënyrë të parregullt në hyrje të zonës, ka një karton të verdhë dhe për të. Në dëmë të Kevin Muslimit, ajo ndërhyrje. Për të mbyllur llogarinë e kësaj finaleje. Denaj tek topi. Goditja për plasit në mur e top.
Edhe njerë Denaj ruan sotrimin e topit, por ja rëmbej në mbrojtësit e skuadrës e Valbonës, po vetë dalin për para. Topi gjatë për Levendin, ja bull topi, dhe Rapo, dyrire gabuar, Kledi Rapo, kartoni verde dhe për të. Imer Zuna dhe topi. Doset lartë linja mbrojtës Pogradecit, krosimi i mirë në qendër të zonës, largohet për një moment rreziku. Mundësia për dalë për para nga Dan Ladi. Krosimi në kraun e djathë për Denaj, në banë mirë topit Denaj. Në provon të administrojë sekonda, por duke më bërë topit. Logarin të fitoj të top Mateos Levendi, top i fyrë pas. E del, e të rivën një ansore. Astrid Dusenlari, ka të gjithë topin jashtë. Një karton të verdë për ndryrën e për qasteve më parë dhe është i kuqë. Kartoni i dytë i verdë për Diogo da Silva. Është i kuq, do të mbyllë me 10 vetë skuadra e Valbonës. Tovi Gjaç, kompa adres të duar dhe portierit të skuadrës e Pogradecit. Mateo Vaci, që do të kryej, këtë rivën një fundore. Nuk ka asë një arsye për të nëzituar, me gjithë atë Manuel Arusta, është aty. Edhe për të ndëshkuar për këtë vënes. Luet e treta në minut në bishtesën, e teta në total. Rekuperon gjithë shka Emanuel Rusta dhe përfundon këtu. Pogradeci triumfon në kategorinë e dytë, e skuadra fituese arrin të dalë me sukses në këtë përballje. Ndaj Valbonës vendos një gol i shënuar nga Sulejman Dalladi për të dhënë kësaj skuadre triumfin. Do të jenë të dyja ekipet që ngjiten në kategorinë e parë për sezonin e ardhshëm, por për Pogradecin vjen jo vetëm trofeu, por edhe një shpërblim prej 20 milion lekësh nga Federata Shqiptare e Futbollit. Pas pak do të jemi me ceremoninë festive për dhënjen e medaljeve për skuadrën fituese dhe trofeun e rikthehemi, por fillimisht le të ndjekim disa nga rastet më të mira të këtij takimi. Rikthehemi për ceremoninë dhe në fund intervistat. Mos u largoni.